Mbas teje, u tërbova, mbas teje. Që qenë ke shumë e bukur live, se mi taku ndonjëherë. Ua, thash se më tha mua, faleminderit. Ma, dhe mezi po presim, jemi shumë kurioz ta shohim, mezi po presim futemi në tripin e Fifit. Jam Butrinti nga artistët shqiptar. Okej, përshëndetje Butrinti, keni ardhur nga Kosova. Kemi ardhur nga Kosova enkas për Fifin dhe për të gjithë. Dhe ne për Fifin që e duam shumë, i urojmë shumë suksese. Është mbretëresh, është perëndesh e këngës, është artiste. Është artiste. E duam shumë, shumë, shumë. Që qenë ke shumë e bukur live, se mi taku ndonjëherë. Ua, thash se më tha mua, faleminderit. Ma, Por, pas kësaj, them që Rita duket më bukur se ti. Po, hajde, se për shaka. Faleminderit shumë edhe jeni dhe ju e të mrekullueshëm që investoheni për Fifin. Nëse mund të themi dy fjalë, ne kemi ardhur për recitalin edhe mezi po presim, jemi shumë kurioz ta shohim, mezi po presim futemi në tripin e Fifit, se Fifi është artiste dhe jam e bindur që do ketë bërë diçka interesante dhe të veçantë. Cila është kënga e preferuar nga këngët e Fifit? U se marova, mbas teje, u tërbova, mbas teje. Çdo gjë ajo e ka hit edhe, kështu që faleminderit Faleminderit shumë për suksese kohën. juve. Faleminderit juve.